Do thotë komplet kjo akademi duhet të ndërru, edhe me liç, se normal këta duhet edhe shumica prej tyre duhet të qitë edhe me akuzu, do thotë, sepse s'kan bërë kur gjë për komp. Asnjë gjë, a je sigurt? Ajo është, a di shka, mund më konë 5% formalisht 10%. Jo ato shka duhet. Tash për shembull, ku ki pati për shembull bota me ndërhy, edhe më na thonë, ju jeni ata mbretër që kene qenë, bojnë mbretra. Jo për shembull, këta më neve na kanë mësuar që na më konë kurkushi. Pse? Ne kanë hup historinë. Ta zamë për shembull del një gjuhtare, vullnetare, emri s'po kujtohet, shkoni ban studimet në Austri, kur këqyr, për shembull aty e shet që kanë dokumentacionet pa fund për ilirët, edhe për gjumë, edhe për simbole, edhe për gjithçka. Kurse këta tanë nuk janë ato. Të kenë kujdes nga? Duhet të pas kujdes, sepse janë shtete... Nga kush? Shtete false janë, nga klerikët. Nga klerikët për gravitojnë nënën e tyrme. Sukur këj farolci, këta shka din ai shka shtete i morolci. Shka din shtete për shembull. Sa shkenca më të burë ti zbulun këta. Për shembull ti ekipi be fjala një grosht Izrael e kiq aty gjysën e shkencave të botës e përbojnë ata që aty një grosht popull për shembull. Sa shkenca, sa kulturat për shembull ti kanë bën këta kukuniç. Fshes si ka hyrë pushtet Putini për shembull, ka ra me kulturë, me art, me këtë ka ra. Shtet diktatorial, opton. Tash për shembull Evropa, Amerika. Gjithë vendet jo mike të shqiptarëve, që janë sllavat me adresë, po investojnë për t'i polarizuar shqiptarët, edhe me këto lloj tema duke përhap ligjërimin të njerëz mbi trashëgimin, mbi lloj tema të paqena objektivisht mbi një perspektivë që e prat popullin shqiptar. Dhe gjithë kjo po kalon në heshtën e elitave politike, intelektuale. Përse gjithë nuk mund të jenë nuk mund të jenë të paguar nga sllavat. Jo, nuk kanë vetdije, se për shembull pas luftës për bie fjala ky kaosi që është bë me diplomat e blema të cilat dominojnë për poste të ndryshme. Tash për shembull vlerat e institutit dhe shkollës kanë hup.